Bashkia Durrësit njofton se me 26 shtator 2018 do të zhvillohet tendri për rikonceptimin dhe rikonstruksionin e shkollës mesme artistike Jan Kukuzeli, Durrës. Bëhet fjalë për fond limit me një shifër mbreslënëse prej 290 milionë e 700 milionë lekëve të rinj ose mbi 1 milionë e 700 mijë euro. A fati kohor për realizimin e kësaj ndërmarrje të rëndësishme në arsimin para universitar artistik është vendosur për 15 muaj. Shkolla mesme artistike Jan Kukuzeli ka një histori mbreslënëse për përgatitjen e kuadrove të shumta të artit dhe të kulturës. Nga bangot e kësaj shkolle kanë dalë ndër vite me 10 talente spikatse që kanë kontribuar në festivalet artistike të vendit, si instrumentistë talentuar, kompozitor të shuar dhe drejtues të skenave, ndërsa pas viteve 90 shumë ish nxënës të kësaj shkolle kanë kontribuar me shumë sukses në skenat botërore të perëndimit. Shkolla në fillimet e veprimtarisë së saj ishte emërtuar Shkolla e Mesme Muzikës Mujur Qinaku, ndërsa më pas u emërtua Jan Kukuzeli, i cili cilësohet si kompozitori çuditshëm i mistershëm, mit dhe novatori për masave epokale. Në dokumentet e hershme të vitit 1550, përmendet dhe nënvizohet qartë fakti se Jan Kukuzeli lindi në qytetin e Durrësit dhe mbasi kaloi vitet e fëmijërisë, u vendos te Konstantinopoli. Jan Kukuzeli është cilësuar shqiptari me një zë angjëllor, gjeniu nga Durrësi që i dha melodinë shpirtit Bizantit. Në çarekun e parë të shekullit 14, ai konsiderohej dhe ishte shpallur lideri i kompozicionit muzikor në tërë perandorin bizantine.